Përshëndetje nga unë, Zonja Lira. Në vazhdim e keni videon e recetës së baklavas. Shpresoj të ju pëlqej dhe shpresoj që ta provoni edhe ju. Për këtë recetë do t'ju nevojiten ves, kos, qumësht, gjalp dhe pluhur për pjekje. Gjithashtu do ju nevojiten edhe 500 gram ara të bluara. Për baklav, ju këshilloj që të përdorni këtë lloj të nishestes, sepse ju del baklava shumë më e mirë. Personalisht, për baklav, unë e përdor këtë lloj të miellit. Në fillim, ndajmë gjalpin në dy pjesë të barabarta. Nga ndarja gjithsej, fituam 125 gram gjalp. Gjalpin e vendosim në zjarë në temperaturë shumë të ullët me qëllim që gjalpi të mos na digjet. E përzijem vazhdimisht që gjalpin ta kemi nën kontrol. Sa po gjalpi të shkrihet një lloj si në video, largojeni me njëherë nga zjarri. Në një enë, i shtoni 3 të verdhat e vezës, dhe 2 vez të plota. Më pas, tek vezet e shtoni gjalpin dhe gjalpi duhet të jetë i ftohtë. Tek përzierja, shtojmë 100 ml qumësht dhe 100 ml kos. Dal nga dal, e shtojmë miellin dhe pluhurin për pjekje dhe fillojmë e përzije. Gjithsej, do të na nevojiten 500 gram miell. Filloni të ngjeshni mirë brumin për afërsisht 10 minuta dhe shiqoni që brumi të mos ju ngelet i fort. Brumi pushon për 15 minuta. Lyejmë tepsin me vaj dhe më pas edhe duar tona. Dal nga dal fillojmë të bëjmë kuleqët e vegjel. Me këtë brumë, gjithsej duhet të ju dalin 56 kolaç. I mbulojmë si në video me qëllim që pjesa e sipërme të mos të na thahet. Unë kam përdorur një tepsi me dimenzione 40 cm. Fillojmë që t'i ftallojmë kuleçët një nga një. Gjithsej, duhet të ftallojmë nga 5 kulaç. Petat e pregaditura i radhisim një mbi një dhe njëjtësi në video i hedhim nishestin. Fillojmë t'i pregadisim si në video.
vendosim në tepsi si në video dhe e largoni brumin e tepërt. Të gjitha kulaçet do t'i përgatisni në këtë mënyrë duke i ndarë nga pesë. Nëse dëshironi, brumin e tepërt mund ta vendosni në këtë mënyrë. Pasi që kemi vendosur gjysmën e kulaçëve në tepsi, i hedhim arrat. E vazhdojmë radhitjen në mënyrë të njëjtë. Fillojmë me prerjen e baklavës si në video. Në vazhdim, përgatisim 350 gram gjalp. Gjalpin vendosim ta shkrim dal nga dal në temperatur të ullët. Gjalpin e shkrir fillojmë dhe ja hedhim baklavas dhe keni kujdes që gjalpi mos të jetë i nxehtë.
Baklavan do e pjekim në atë mënyrë që para prakisht duhet që fura të jetë nxehtë në 200 gradë Celsius. Pas vendosjes së baklavas në furrë, 15 minuta e pjekim në 200 gradë Celsius sa të skuqet pak, më pas furrën e ndalim në 150 gradë dhe 100 gradë për afërsisht 3 orë. Për shërbetin do të na nevojiten 1 kg sheqer ose në gota 5 gota. Në një tenxhere fillojmë të vendosim sheqerin dhe më pas 4 gota ujë, që gjithsej është 800 ml ujë. Përzijem mirë dhe më pas e vendosim në zjarr. Nga momenti që fillon të vlojë, sherbeti rrin në zjarr 20 minuta në temperaturë të mesme. Në fund i hedhim 3 lugë gjelle, lëng limoni dhe e largojmë nga zjarri. Pasi që e kemi nxjerr nga furra, baklavaja duhet të pushoj 5 minuta. Gjithashtu edhe sherbeti pushon 5 minuta pasi që është nxjerr nga zjarri dhe më pas i hidhet baklavas, do me thënë që të dyja duhet të jenë të nxehta. Pas 30 minutave baklavan e mbuloni. Ju sugjeroj ta provoni këtë recetë dhe ju garantoj që nuk do zhgënjeheni. Ju del një baklav aq e mirë sa shkrihet në gojë. Ju faleminderit për vëmendjen dhe durimin tuaj. Ju bëft mirë.